e përfunduam trajnimin nga organizata Boka dhe më temi që i morëm atë një uri bazike lidhur me formimin e klubit. Në muajin nëntor, neve që formuam klubin në shkollën tonë dhe pasaj filluam takimet javore me supervullnetarët. Ka qenë një përvoj shumë e mirë krijimi i klubit me supervullnetarët, trajnimi i tyre, pashtu dhe realizimi dy projekteve që ka qenë kandi leximi dhe stop bullizmit ku dhe që ndodhësh. Takimet javore kemi bërë një herë në javë me klubin, ku në ato takime jemi argëtuar shumë, kemi pasur aktivitete të ndryshme, kemi mblidhur rreth 200 libra për të krijuar një këndë të leximit të vogël. Qëllimi kryesor i këtij projekti ishte që të nxisim dëshirën për të lexuar dhe vetë motoja e projektit ka qenë lexo, se libri ndryshon mendjen dhe mendja ndryshon botën. Po shfrytëzohet shumë nga bashkëmoshatarët e mi, dhe më të vezdet nga më të rriturit e tjetë. Pas këti projekti ne arritëm që të realizojmë edhe projektin tjetër, të dytin, Stop Bullismin, ku do që ndodhene, ku pas një ligjerate vendisuse për nxënës të shkollës sonë, arritëm që të nxjerrim një slogan. U do është me ulumtu në internet dhe me i shkru në PowerPoint. Kemi vendusur edhe fotografi, ku ushime dhe llojet bullizme të shumë gjëra tjera. Programi i vullnetarizmit edukativ do të thotë është metoda, ofron metoda interaktive të edukimit brenda dhe jashtë klase dhe ndihmon do të thotë rinjt që t'ja lidhin teori me praktikën. Te supervullnetarët, ky program ka ndiku në mënyrë do thot pozitive, sepse ata kanë përfitu shkatësi të reja, shkatësi të ndryshme, pastaj e kanë përfitu ndjenjen e përgjegjësisë më tepër vullnetarizmit. Për shkak se gjatë ndarjes së punëve në projekt, secili prej tyre me përgjegjësinë më të madhe e ka kryer detyrën që e ka pasur. Dhe çka është shumë e rëndësishme që të punojnë si ekip. Për takimeve javore me klubin, kam mësuar shumë gjëra për miqtë e mi që më parë nuk i kam ditur, kurse nga projekti kam mësuar për bullizmin dhe për pasojat e bullizmit më gjerësisht. Këto aktivitete që i kam përdorur me supervullnetarët, kanë ndodhi kam përdorur edhe me klasën time, ato që ju kanë përshtatur plan programeve mësimore. Dhe unë personalisht kam përfituar nga këtë program një përvoj të re, sidomos kam përfituar një uri rreth realizimit të projekteve, gjithë që ndoshta deri më tash nuk e kam pasur, po si tërsi ose si program, do të të ndihmon shumë në zhvillimin e shkallësive dhe rritjen e kompetencave të fëmijëve.